Ja pra, shiqone lejlekun këtune tek parku jonë, ku është një lejlek i mrekullushëm. Domethonë ky lejlek vazhdimisht është në parkun tonë, kur jenë stinë e pranverës. Ky vjen nga viset e nxehta, kur domethonë te na nxehet moti, ky vjen nga ato vise ku ftofët atje moti vjen te na, ku të ftofët te na shkon te ato vise tjera. E kështu që, domethonë, ky është, domethonë, parku ku dalmi është pak si liqenj, domethonë, si një asi i vogël, edhe këto ka shota, ka, domethonë, gjithçka ky park. Ja, pra shiqone, këtu dalin njerëzit edhe vrapojnë, domethonë, nëpër park, se te na e kanë zanat me vrapue, domethonë, me humbën atë peshën që e kanë peshë, edhe me mbajt, si thojmë na, vijën e trupit. Ja, pra shiqone, atje larg, ku janë, domethonë, edhe tjerat. E kështu në pra meren.